rindërtimi manipulues, ja rezicet nga rikonstruksionet. Thuman Kashar, tensione në protestën e bërdzullus, mos më prek, të më shuarat shtrije në asfalt. Nga Bujar Leska i bëtojt opinioni me titull Rama, shkatrusi i shtetit të së drejtës. Nga Redi Shehu, përtej teknologjisë së vjetër politike. Dosja e policisë sekrete në vitin 1927, Qabej nga origjina shtres e shtresë së reaksionit, mik i afërt i Koliqit, Totos dhe Vedat Kokonës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta shqiptare, Kongresi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës të hetoi Ramën. Berisha, kryeministri korruptoi FBI. Kryetari i Partisë Demokratike publikon fotomontazhin. A jeton spak? Jo, është skap. Qështja me Gonigal, Berisha, Rama tentoj të vriste opozitën, minoj demokracinë, I bëjthirje shdo shqiptarit i bashkojët revolucionit të shpëtojmë Shqiprin. Meta, Rama nuk mund në blej kur mua dhe Berishën. Thirje socialistve, largojeni sa më shpejt, ose do të përfundoni si pasoku. Kreu i partisë e lirisë, 14 maj, dita e ndëshkimit të madhë për bandën e rilindjes. Në panorama televizion, protesta para spak, genzburimi, mbajtja penge vullës së Partisë Demokratike është e pandershme. Veliaj, shtojmë gjelbërimin dhe hapësirat për këmbësorët. Bulevard i Ri me tipologjinë e qyteteve të së ardhmes. Nuk i ndajmë qytetarët në të ardhur dhe vendalinj. Kryebashkiaku, shërbimet dhe nevojat bazike do të jenë të arritshme me vetëm 15 minuta ecje. Nga Tritan Sheu, bëtë e të opinioni ditës me titull Pro Jetës, pro familjes. Ka fatos që qoli, Kosova dhe Porto Romano. Elbasan, parandalohet atentati, zbulohet BMW X6 me tre kalashnikov, një pistolet dhe dy bidon benzine. Operacioni FIET shmontohet 20 kamerat të tjera sigurie në dibër, kors, tiran dhe durës, hetimet. Nërtimet paleje, pronarët që marim parate kompensimit ishtë të përndjekurit. Lista re me emrat e 1500 përfituesve janë tituj të faqës së partë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, Ministria Finansave fshe vjedhje në 103 milion euro me pasurit e konfiskuara. Ja batërdia që duhet e etohet nga struktura e pësashme antikorupcion. Në prodësit shtetit kanë kaluar 15 milion 688 m2, toka dhe troje të konfiskuara, por mungojnë 4.2 milion m2 kryesisht në bregdetin Saran, Vlor, Durës, Divjak, Gjiri, Larzit dhe Lipoj. Ndërsa nga 322.000 m2 si përfaqën ndërtimore në të konfiskuar, mungoj 98.000 m2, pa përmendur makinat luksoze të shdukura, gjoja jash përdorimit, si dhe lokale dhe apartamente 100-150 m2 në bregdet, që janë dhënë me qera mujore 60-80 euro. Si e bëri i vetingun Adolf Hitleri, ose mbi shtetin e dy fisht, rekomendimi profesor Aurel Plasarit, Ernst Frankel, shteti i dyfisht, një kontribut në teorinë e diktaturës, është aktuale dhe sot në Shqipëri, Europë dhe më gjerë. Një diktatur më ndinstalohet edhe në kopakje, edhe në rethana kushtetuse të një pushtetit të arritur me vota. Si e filloj, Gjermania naziste kontrolin e sistemi gjyqësor nga partia në pushtet me policim politike, kontrolin e të dhënave, deri të certifikata e lindjes anekdodika në Shqiprinë e vetingut, lirit kushtetuse, deformimin sultanator i shtetit normativ dhe fantazme i shtetit të masave të jash Një opinion nga doktor Vili Minaroli titulojt oligarkët dhe politika si profesioni mi i vjetër. Nga Irena Beqiraj, lojrat e fatit, mua më vjen turpë, nuk dia turpërohet lideri. Damian Gjiknuri, Parti Socialiste i duhet një strategi e re për balë opozitës të radikalizuar me protesta dhe blokimin e kuvendit. Regulat e reja, pas dy të qmimit, zbardhen kategorit e shoferve që duhet të rinovojnë patentën dhe dorit e stohen. Institutin nërkomtari shtypit, dhune e policisë shqiptare dhe denigrimi nëgrimi gazetarve nga zyrtarët e lartë, kërsonimi madhë për lirin e shtypit. Rolling Stone shënjëstron skandalin me Gonigal, arsyeja pse Rama u hetua nga juria e madhe amerikane në Kaliforni, e cila kërkon çdo dokument apo material për biznesmenët dhe zyrtarët e tjerë të implikuar. Ish deputeti i Partisë Socialiste, Rama duhet të përgjigjet për çështjen me Gunigal, Agim Nesha, arroganca e kryeministrit dhe si e shmangën në Mynih. Korrupsioni në Agjencinë e Zhvillimit Bujqësor dhe Rural. Fermerët duhet të gjenë sekser që të siguroj fondin e subvencionit në kombim të 30% të vlerës. 400.000 fermerë përfitojnë më pak naftë se makinat e agalarve të kovendit në një vit. Rëzimi diktatorit, rëfimet e kitë shomostatjit, që farëndodhi me rënje e diktatorit me 20 shkurt dhe plani për uajtje në radio televizionit dhe blokut. Mjeshtëri malë Fatmir Qepani, si e filmova rëzimin e diktatorit. Mozaik dhe aktualitet, krej bashkja ku veliaj, së shpeti në Tiran, linjët e shpetat autobusve. Bije propaganda, qeveria akoma nuk ka hartuar listën e 650 milionerve. Mojsi Dalipi, portjeri Anesti Arapi vlënjati që i ka thënë gollit jo. Mjekësi, si luftojt gripit e diabetikët, mjekimi për e njën e syve, janë tituj të faqës e partë të gazetës Telegraf. Gazeta Fjala, përse Lulzim Basha nuk duhet të kthejet në kryet të partiz demokratike. Kjo është titull një shkrymi nga Roland Qafoku në rubrikën e ti Vere Re në fuqin e vjetër. Ka realizuar disa takime në bazë dhe ka dhënë disa intervistat të shkurtra në disa televizione. Por, a është i dobi shumë këthimi Lulzim Bashës në kryet partiz demokratike? Djetë arsye përse nuk duhet të kthejet pikërisht a i që i shkaktoj a i shumë dëme kësaj partia, por që shkatroj opozitën dhe dëmtoj pluralizmin në Shqipëri. Dosja McGonigal, berisha i kërkon strukturës posash me antikorruption, të hetoj Ramën. Kretari Partisë Demokratike i ka kërkuar prokurori speciale, spak të njësë hetimet për Kryeministrin Edi Ramën në lidhje me qështje McGonigal, edhe pëse shprejt se kjo Prokurori duhet të hetoj Kryeministrin së rishë e ironizon institucionin duke i quaj skap. rëskap. Njohet pengi mardhenjeve me Serbin për Kosovën. Retrospektiva, 93-shin në gjyqë shkruan Frok Qupi. Tërmeti ri, ritet të rëqinë Siri, rritet i viktimave, mi 26.000 të vdekur. Shëndeti, studimi në euro shkencës, jep rezultate një ilaq premtues që shëron autizmin. Si ndikon rëmuja në trurin e njeriut, janë titujt e të faqja së partë të gazetës Fjala. Gazeta Dita në faqja e partë titujt e keqe dhe e shëmtuar. Kështë titu i një analize nga Daniel Server. Qëfar me ndonë profesor i njohër Amerikan për diplomacin që shtetet e bashkohet Amerikës për ndjekje në Kosovë? Pse përdor fjal të ashpra për presionin që po i bëhet Prishtinës mi asosacionin? Server, kjo është diplomaci e shëmtuar, ku përdoret më shumë ndikimi që kendaj migjve se sa trysnian dhe kundërshtarve. Dyshoj se mund të funksionoj, nuk është vetëm e shëmtuar, është diplomaci e keqe. Për saliun dhe revolucionet e ti, një shkrim nga bedri islami, Në shkurtin e vitit 92 njerëzit u sulën drejt bllokut, pasi aty ishte parajsa e munguar, por ndaj cilit bllok të sulën tani? Bloku i ishtë byros politike është lojë fëmijësh për baljetës pralore të klasës sësot me politike. Arkiva e gazetës dita, ndalë lor ndalë, për kë i shkroj këto vargja arbenduka. Letrat e lezuezve, 19 shkurti dhe një mirë njojë e se e haruar. Udozimi ministrisë, fushat e njashme, ku shë ushtronë profesionin e mësuesisë, kriteret. Loja e fatit, shorteo i dashurisë, superqmiën të fituar adje në telebingon shqiptare, janë tituj të faqës e partë të gazetës Dita. Gazeta Sot, gazetari Mother Jones, intervjise ekskluzive për Robert Papën, Flet Friedman, gazetari Amerikani, dosjes Basha, Charles McGonigal, i korruptuar dhe gjbatës, Në ditët në vijim mund të nisin në time edhe për nezën e duqkën, ja dy skenarët që e presin kryministrin Edi Rama. Gazetari Amerikanë rëzdon pretendime se biznesmenet shqiptar i kam paguar para isha gjentit me për të mos i futur në listën e zezë. FBI zero impact mi Departamentin Amerikanë të shtetit për non gratën e berishës. Rëfimi ndryshe i fatos klosit, pandeli Majko Qesharak, kur ishte kryeministër donte të më arrestonte për dy snajpera që do i shkonin në UÇK-s. Kishte qejf të dukej para të huajve. Muharrem Xhafa, rrëzimi i bustit të Enver Hoxhës, skenari i mirë menduar dhe puçist i Ramiz Alis, bashpunoi ngushtë me Partinë Demokratike dhe Berishën. Ja si lirua në fshetësi bulonat e shtatorës dhe roli të rathëtarit e kurani saj. Berisha ju infiltrua tek studentët nga Ramizalia më të të djetor njimin ja si bashkëpunoni me njëri tjetrin për të sabotuar protestat, shkruan Muharrem Xhafa në faqet e gazetës sot. Kristaq Kumë rrezon Ilirian Celibashi, tregon se kreu i komisionit gjendor të zgjedhjeve merret me organizimin e zgjedhjeve dhe jo me debatin brenda Partisë Demokratike. Ja si ligji e detyron të njohë Lulzim Bashën si kryetar. Paralajmërimi i bujshëm për politikën shqiptare pas Sali Berishës gati të shpallë non grata nga shtetet e bashkuat e Amerikës, disa ministra dhe deputet socialist. Zgjendjet e 14 majit, sondajet zjerin fitu e serion velien me 150.000 vota e përsi ndaj Belind Këllici. Bashkia Tiranës drejt socialistëve, alarmojnë Meta dhe Berisha. Dosje, u kap dhe u torturua nga shik për atentatin dhe Gligorovit dhe u akuzua për Zef Brozin. Avdylloshej denonsoj 12 vite më pari lirë kumbarën për dhunën në shnjerëzore në IT, tregoj se pa biznesmeni Remzi Hoxha për herë të fundit. Gjahit Bushati të botohen kolanat e plotat të veprave të autorve shqiptarë, studime dhe kritika letrare të kënë thëllësi analizash. Komenda analiz nga Bardyl Beko, dy ish presidentët të vetëmit miktë të tokë që rama nuk i blendot. Ja besi bekteshi, kush mund t'ja kthej krenarin e trashgjimisë së dëmtuar politikisht qytetit të vjetër? Rajon dhe bot, mediat italiane zbardin planin djallëzor që pa përgatit të vucic. Qëllimi përfëndimtari Beogradit është tajvanizimi Kosovës. Ja shfarsynon Serbia me mështetjen e Moskës. Analiza agjensisë ruse, ja shfarhumbe Serbia nëse i nënshtrojt presionit përëndimor dhe vendos sankcionin dhe Moskës qëfar do të ndodhë me Kosovën dhe kur pritë të marrë vendimin Vucic. Takimi sekret në ezë luftën e madhe, shtetet e bashkët Amerikës minojnë skenarin e Putinit për të shmangur sankcionet. Amerikanët paralemërojnë kinën se e presin pasojat e rënda nëse ndimonë në Rusin. Lufta në Ukrajin mërë këthesën e bujshme, Putin i dhe Zhelenski të raskapitur, nge avancimi savancimi Moskës, blokohet fitoria e Kjevit, del në skeni potenza për një armë pushim shtatë ditorë janë tituj të faqës së parë të gazetës sot. Newsbomb.al në numrin e sotëm veçon titujt Ikea si bjerje në tranzicion. Ky është titulli i editorialit të shkruar nga Dom Gjergj Meta. Në brëndësi, ndër të tjere, kjo revistë jufton të lezoni. Revolucion një fëtot i shkurtit. Një bebe me në spital. Për indri të nëtuan vetë vrasi, në shkruan Anila Oja. Hemoragjia e bluzave të bardha, nga Esmeralda Keta gjakftotësia e kadares nga Luela Meftari. Shqipëria e vogël është pengu i një loje të madhe diplomatike, shkruan Herman Bernstein. Me e manja, agroni dhe afrimi, parodiste që në frimzuan, shkruan Ergjus Alushi. Gogoli me Gonigol dhe vulkanin ndezër i Balkani, shkuan Edith Hargji. Isuf Kalo, vdeke e mjeku që skanojen verin, blokun dhe komunizmin, shkruan Roland Qafoku. Tatimet me skuqedrë së borgji dhe pasaktësive skandaloze. Një shkrim nga Fatos Shëqoli. Nga Herald Capri, bëto e shkrimi milioneri Amerikan që zhvati 250.000 franga ari nga Banka e Shqipëris. Nga Suada Dasi, Ilir Shekiri, karete isti elegant që u bë kënktar. Nga retin toka, lare arti italiani e kujqezi, s'jel në Shqipëri një trofej dëbore. Nga Besian Alika, tes, shkolla e bukuris në një shkallë tjetër. Vishu shkur dhe dil, ku i zbom nga kadri Vokopola, janë titujt që vindë me numërë e sotëm të revisës një zbom pika lë. Gazeta Ex Libris, aventura editoriale e letërsis Shqipe në Itali, Rasti Kadares, shkruan Mateo Mandala. Sa po ka dalë në kinë poezie e shkrimtari tonë visa një përmledhe i gjërë e tituluar duke mbledhur dritë. Rruga e mëndafshit për poezin, visa në biset me Andreas Dushin. Poezia e Azdrenit, Mërzi Vjeshte. Historia e një poezie që u dënua me vdekje, shkruan Rudolf Marku. Zbulimi vetes si favor apo si andrall. Ka Fatbardha Mursi, hidhet vështrimi i miskicat e tyndet poetike të Alda Taches, alias Esmeralda Shpata. Nga Beat, Magu i Veriut, Ardi Sigurio jo Birgir, Sigurorson. Shënime me librat, rreth librit Paradigma e Parajsës shkruan Shpendi Topollaj artikullin me titull Thjeshtësia dhe madhështia e figuracionit të ndjenjave në poezinë e Gjek Marinait. Nga Clara Kodra, një roman sag që rikthen realizmin, koha në mes e Raimonda Belli Gjonçaj. Nga Mehmet Elezi dhe të vështrimi mi romanin Goja e Botës nga Zia Qela, në një shkrim me titull Librat e Mdhejsh për fillin tregun e ditës nga Mark Simoni, për një puthi u shëm troja, e se para thë një antologjis me poezi dëshuria, nga jetë e zoga e lirika e fishtës në dritën e dy studimeve të veçanta, Anton Nik Berisha, dy kryve pra lirike të fishtës, Bibliotek, Arben Dedja, Italian Job, Michael Palmer, Premtimet e Qelqit, Esperalda Shpata, Kuartet Tregimesh, Gjevail Leshi, Qorobojka, Gjovani Paskoli, Nat, Antonio Cikolari, Bufi dhe Heroj. Shpres Saqerici, Gogol, Bajram Sefa, Kolonët e Mi, Rej Hodo, Regulli i jetës, Kurti nuk je, janë tituj të faqe së partë të gazetës Ex Libris. Gazeta Nacional, Petraq Kolevic, arkitekti që undesh me diktatorët Hoxha dhe Shehu për të shkoputur tiranën nga klasicizmi rusë. Homash për arkitektin e famshëm, shëmpoetin dhe përkthysin nga doktor Orhan Sakichi. Editoriali shkruar nga Hari Bajraktari titulojtë ëndra u bërë realitetë. Refleksioni nga doktor Roran Butka në vitet 90, ka profesor Fran Gjoka, krimi në familje, një betej sociale e pa fituar. Dy vjetë më parë në nda nga jetë a shkrimtari mirë njërë Shefki Karadako, me këtë rasë botot një fragment nga romani Puthja e Ngrirë e autorit të mirë njërë. Ariana Feta o Gaba, Amerika u dha një tjetër dimension universal dhe humanist poezive të mija. Nëna në e poetit Skander Sherifi, mistike e fundit moderne në Europë, 88 vjeqarje Gjevajire Sadria, shkruan muj buqpapaj. Dritëra goli, shëmbëllimi Shqipërisë në krimtari, nga në unë prifti. Ka Gjevat si u vra nga serbët më njimin në qinë në patrioti u mere Elshani. Malet e gjiganve, një studim bi gegët e maleve verjore të Shqipërisë, i kryer nga Kalton Kuni, Universitetit Arvardit. Vajtimi plakut, poezi nga Zef Zorba, ishulli, poezi nga Luljeta Leshanaku poezi nga Sergei Jesenin në përkëtimin e servet bëtyqi. Kosova Mona Mur, poem nga Elida Butshpapaj. Keq kuptimi, libri me tregime i qazim shehut. Proze e shkurtër e Niko Gjonit nga Enrieta Sina. Kosova e Pavaru, reportaj nga Amdi Hysuka, janë tituj të faqja së partë të Gazetës Nacional. Gazeta Panorama Sport, Zanetin nuk bën pun, partizani që mënton e Maget merë të kuqë për rekord, demat fitojnë me djetë lojtarë ndaj shijakasve. Kolela ironizon, duhet të luem gjithmonë me një më pak. Tirana s'kuqë kastrioti në minutën e një qindë, herojë në këqi, nuk më besohet që e vendosa unë. Skëndërbeo dhe flamurtari presion dinamos, blut humbin me burelin, trenjeri dede, ndeshja me shëmtuar, përgjësia ime. Barazimi, rogëzina tokë ndaluar, vlasnia nge sërish, triumfi, super bulisi, Laci, fik motorët, dursakët, grudën dhe ronë të utën, kukës i shpërdëron. Kategoria 2, Elbasani dhe Pogradeci, luft për një bilet. Legionarët, si ka leshi kapë Ronaldon, vreoni do pjetë në shtetet e bashkuarat e Amerikës. Fiton Juvja, Di Maria një snajper, Tani Radha e Nantes, Inter, Lukaku, Gold dhe Pacje, me barellën shkoj në luft, kampionët, Mesia Sharon, Milanin, Pioli, Dua më shumë. Shpanj, barqa perfekte, Levandovski mba në realin, janë tituj të faqe së parë të gazetës Panorama Sport, dhe kemi lezua shu të gjithë tituj të faqeve të para të gazetave që kanë mritur në studion ton këtë mëngjes.